Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić sot i është referuar deklaratës së Ramush Haradine, i cili tha se Beogradi do të bombardohej nëse vetëm një ushtar serb hyn në Kosovë. Vučić i fillimisht pyeti se kush do të bombardonte Beogradin nëse do ta bombardonte ai personalisht. Nuk kam asnjë koment për budallaqet dhe marrëzit, shihni se çfarë duan. Serbia do të ruaj paqen dhe stabilitetin, kjo është gjëja më e rëndësishme për ne. Forca jonë është edhe ushtria jonë dhe ne do të jemi gjithnjë më të fortë, ka theksuar Vučić. Ramush Haradina i tha mbrëmë se Beogradi do të bombardohej nëse vetëm një ushtar serb hynë në Kosovë dhe nëse kjo do të ndodhte atëherë e gjithë bota do të dinte se Vučić po e bën këtë për Rusinë. Nëse nuk ka mundësi për të gjetur një zgjidhje për Rusinë, perëndimi është mjaft i mirë në gjetjen e një zgjidhje për Serbinë, siç bëri një herë në vitin 1999, tha Haradinaj në radiotelevizionin Dukagjini. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka theksuar sot në Loznicë se është e rëndësishme që Serbia të mos marrë pjesë në asnjë luftë dhe të ruaj paqen dhe stabilitetin. Serbia do të bëjë këtë, tha ai kur u pyet për të komentuar deklaratën e ministrit të jashtëm austriak Aleksandar Schallenberg se ai nuk është optimist se një zgjidhje mund të arrihet përmes negociatave për krizën Ukrainës dhe i cili paralajmëroi për rrezikun e luftës së tretë botërore. Vučić tha se Schallenberg është një njeri i zgjuar, por se shpreson që sa i përket luftës botërore të ketë gabim. A mund të përashtojnë kush jam unë që të flas për këtë, tha Vučić. A i shprehu keqardhje që negociatat e sotme në Turqi midis krerëve të diplomacisë ruse dhe ukrainase, Sergej Lavrov dhe Dimitri Kuleba, nuk janë veçanërisht pozitive. Rusia nuk ka dashur kurrë një luftë dhe ende nuk e dëshiron atë dhe dëshiron t'i jap fund, tha sot ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov pas bisedimeve me ministrin e jashtëm të Ukrainës dhe Turqisë Dimitri Kuleb dhe Mevlut Çavuşoğlu. Sipas tij, Rusia do të jetë në mënyrë efektive për të parandaluar përpjekjet e mëtejshme të jashtme të cilat siç pretendojnë kanë për qëllim shkatrimin e ekonomisë ruse, tha ai. Ne do të bëjmë shmos që të mos gjendimi në një situatë ngjajshëm dhe që gjagjasem apo dikush tjetër të marrë vendime që synojnë të shkatrojnë ekonominë tonë, tha Lavrov. Ministri i jashtëm Ukrainas Dimitri Kuleba tha se nuk është bërë përparim në arritjen e një armë pushimi në bisedimet e sotme me ministrin e jashtëm rus Sergej Lavrov në Antali. Shpresoj se formati i takimit që patën sot do të vazhdojë. Unë jam gati për këtë, nëse pala ruse është e gatshme për një bisedë serioze dhe kontinuante, tha Kuleba. Në të njëjtën kohë, Rusia tha sot se nuk do të marrë më pjesë në punën e Këshillit Evropës sepse beson se ky institucion po shndërrohet në një platformë për narcizmin perëndimor dhe aktivitete subverzive ndaj Moskës. Ministja jashtme Gjermane, Annalena Baerbock, po viziton rajonin e Ballkanit Perëndimor, ndërsa pas Sarajeve sot vjen në Prishtinë, ajo do të qëndrojë në Beograd të premten. Në prag të ardhes së saj, ajo në tekstin autorial për portalin Klikba, tha se pa paqe në Ballkanin Perëndimor nuk ka stabilitet në Europë. Fotografitë e familjeve që ikin nga lufta dhe qytetet ukrainase në zjarr e gjithë kjo ngjall kujtimet e momenteve më të erta kur lufta la gjurmë të dhimbshme në Ballkanin Perëndimor. Në të njëjtën kohë, këto fotografi na tregojnë se paqja sotme në Ballkanin Perëndimor mund të mos jetë e përsosur, por është e paqëmueshme, tha Baerbock me mesazhin se dyert e shtëpisë europiane janë të hapura dhe se ajo dëshiron që jeta njerëzve në Ballkanin Perëndimor të mbështetet për këto vende të bëhen antare të Bashkimit Evropian. Ministja jashtme e Kosovës Donika Gërvalla tha sot se Rusia mund të përpiqet të nxisë konflikte në Ballkanin Perëndimor në mënyrë që të largojë vëmendjen nga Ukraina dhe të zgjerojë ndikimin e saj në Perëndim, raporton reporteri. Gërvalla tha se prania vazhdueshme e NATO-s në Kosovë dhe hapat e shpejtë të vendimit drejt antarësimit në NATO janë hapat më të rëndësishëm në parandalimin e veprimeve provokuese ruse në rajon. Perëndimi duhet të ndërmarrë veprime sa më shpejt të jetë mundur dhe t'i dërgojë një sinjal Beogradit dhe Moskës se nuk mund të ketë konflikt në Ballkan, tha Gërvalla për Newsweek.
Ish kryeministri i Kosovës dhe deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Abdullah Hoti ka thënë sot se Serbia nuk ka ndryshuar qasjen se ndërhyrja saj në jetën e serbëve në Kosovë vazhdon dhe se strukturat ilegale janë reaktivizuar, raporton reporteri. Në fjalimin e tij në Komisionin Parlamentar të Stabilizim Asociimit të Parlamentit Europian në Strasbourg të Francës, Hoti ka folur për ngërçin në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Hoti tha se Serbia nuk ka ndryshuar qasjen dhe se deklaratet e palës serbe janë shqetësuese për paqen afatgjate në rajon. Ai kritikoi Bashkimin Evropian duke thënë se ai vazhdon qasjen e tij ndaj dialogut me paqartësi dyanshe. Moti sot do të jetë ndryshueshëm me vranësira dhe i ftohtë me ndryshime të intervaleve me diellme dhe me rreshje bore afatshkurta. Temperatura e mëngjesit me ngrica deri në minus 4, ndërsa ajo më e larta e ditës do të jetë deri në 6 gradë Celsius.